nuk do të ketë më kësi lloj akte dhe kjo mesazh është shumë është i keq edhe për Kosovën si imazh edhe për gjithë popullatin që jetojnë atje, veçanërisht për minoritetin serb edhe të botën më e mira për gjithë popullatin dhe mos ju bashkangjiten aty në lloj njerëzve që ja duhet të keqë Kosovës dhe duhet të kthehen se Kosova është shteti pavarës së Serbisë dhe duhet jetojnë këtë çdo minoritet dhe minoriteti serb i ka të gjitha të që i takojnë me lezë me kushtetu dhe është më i mirë në Ballkan me çdo të vetë që i kanë ato. Unë përshpesoj që këta struktura paralele atje që veprojnë unë e shohën nga një prez tjetër vetëm e vetëm për mës të lënë Kosovën të pavarur dhe sovran dhe t'i bojnë dëmë dhe këtë e kanë humbër qysh në vitin 99 dhe mund t'i komenoj vetëm Rusis dhe njerëzit të ti dhe shvizojnë luftën në Ukrajinë për interesat të tyre dhe unë përshpesoj që këtë të tjetë akti fundi dhe nuk dhe të përstëri dhe më dhe institucionë Kosovës kanë mi arrestu të gjitha ata aktere dhe organizatorin e këti akti terrorist. E Shërzot Elimi, cilat janë hapat konkrete që institucionet e Kosovës do ndërmarin për të siguruar drejtësi dhe sigurim basti sulmi që ndodhi? Po institucionet e Kosovës janë të bu punën e tyre të shkëqyër atje dhe janë të zhvilluar hetime dhe ne i presin shumë mirë edhe bashkëpunimet nga popullata atje pa marrë parasysh anë minoriteti sërbë, Roma, Shkali, që të japin informata institucionet të Kosovës dhe dhe vijë deti arrestimi i akterë të tilë dhe të qesin para organeve lizbatuse dhe të merë sistemi juridik me ta. Dhe e gjithë popullata atje është e qetë dhe stabile dhe nuk do të ketë do një të paktën të stabilizim apo të qka, po shpresoj ose nu edhe këtë dëm mjafti madhë dhe po shpresoj që shumë shpejt institucionet Kosovës dhe veçanërisht ato njësi që e kanë regullu këtë ujë që mos të rjedhë dhe të kthehen edhe edin shumë mirë edhe Kosova A dhe Kosova B e gjithë elektronën të Kosovës furnizohen me ujë për të rrëlluar rrymën dhe e gjithë popullata edhe Fushosova dhe Prishtina po edhe vetë Mitrovica atje t'i kthejnë normalitete me ujë të pishëm dhe mos të marrën diçka vetë popullata dhe mos të bojnë do një ekces apo do një kundër përgjigje, po institucionet e Kosovës ato i kanë detyrat e veta, ato duhet të merren me rastin konkret. Qartë, zotë Elimi, a mund të vërtetohet që eksplozivi i ka ardhur nga stoshet e Serbisë dhe çfarë implikime do të kishte kjo për marrëdhëniet mes të dyja vendeve? Po, tash është herët vonë se institucionet e Kosovës veç kanë konstatuar që ka ardhur një lloj i eksplozivit, po hale nuk kanë bërë ekspertizat më të fella për të dalë me raporte të më të thukta, më të mira, më profesionale. Pa tjetër, sepse ishte një eksploziv i cili nuk gjendej lehtë në tregun e zi. Po, pa tjetër, ato e dinë shumë mirë ku merren ato eksplozive dhe ato njerëz të thjeshtë dhe njerëz të rëndon nuk mund ta merren ato, e dinë çfarë shtetë mund ta ketë këtë rast, po di shumë mirë ku gjeneza. Këtë kësën me edin shumë mirë është nga Radoqishë dhe njës të Vëqishë dhe këtë edin shumë mirë, po na si shërshit civilis si popullat i kemi sytë nga institucionë në Kosovës dhe ata e krim punën mas mirë të mundshme dhe ata në thirë për këto punë dhe kjavlojnë atyneve për të krim punën e vete për të avërtetuar se nga ka ardhe e të jë dhe na jemi të shqetsuar e sidomos popullata në veri atje është një prej ati shpërthimit të lartë dhe tashë mos kemi ujë të pishëm edhe një pjesë i Prishtinës po edhe Mitrovica atje edhe jugë dhe veriu dhe unë përshpesoj që sa notë sa ma shpejt dhe të këthe gjendjen e ma pashme si shka qenë. E qartë mirë zotë Elimi, le të ndjekim atë qëfar ka deklaruar Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i dinë djeshme. Të ndëruara mediat praneshme, të dashu qytetarë, son të u deshë të mblidhemi në këtë orë të vonë këtu në Kryeministri, për të informuar opinionin publik mbi sulmet e fundit të rënda, kriminale, terroriste, dashakeqe që po vijojnë të na vinë, ne besojmë nga fqinji ynë verior, agresiv e armiqësor. Vetëm ditëve të fundit, patëm sulme granata dore në stacionin policor në Zveçanë, me 26 nëntor, mbrëmu hodhë mjetë shpërthyës në afërsi të objektit komunës Veçanit, e sonte ishte dhe akti mëjë rënd,
ku rrethorës 19 në afërsi të fshatit Vrag Zubin Potokut, me mjetë shpërthyese u dëmtua kanali kryesori i Berlepencit, prej nga furnizohen me ujë disa qytete në Kosovë, si dhe keku për ftohjen e termoelektronave dhe prodhimin e energjisë elektrike. Pra një pjesë e kanalit të i Berlepencit është dëmtuar nga një shpërthemi detonuar, policia jonë tashmë është në vendin e ngjarjes dhe në kryet e detyrës, furnizimi me ujë të pijes është ndërprerë përkohësisht, sipas edhe lajmërimeve e njoftimeve nga kompania regjionale e ujësillësit Mitrovica. Ky është sulm kriminal dhe terrorist, i cili ka synuar që ta dëmtoj infrastrukturën tonë kritike, mbase edhe më të rëndësishmën që kemi, dhe pa dyshim që ishte tentativ e rrezikimit të furnizimit me energji elektrike dhe ujë në vendin tonë. Mirë, zotë Limi, si e shihni vlerësimin e kryesorit?